Lloj guri me pas ku me shku tyben të kishëm thonë, as s'të kishëm thirrë me të bo telashe, as s'po kem ku me shku. S'po guxojmë as nëpër shtëpia tona me nejt, Allah. S'u dëni, ja. Që ata njeri do të më mendu më herët të gjana. Është të fol veç me një numër. Nuk ka, po mendoj, telefonus tjerë. Veç me një numër. Ka qitë bok, na ka jep teshat, treja që ty, halal i koft. A të pëlqejnë unë jam, po? O, jo, i lop. Jo, po grua e mirë, ja merr vesh, po mos më bë më një Ani, keq. ani, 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 se po ta luj. Po nashta edhe po na vdoket njeve ka pak qështu, po tash e ka ardhur koha, po do të më i folën. Jo, edhe neve na ka folë, po a kena ngu. Ka e kem Po, ta, ngu, ka ka e herë kem ngu, valla s'kem ngu kur. U, drejtor, a ka në sen të re? Më kam shpejt se nuk mund të zgatë shumë. U, drejtor, A je në Prishtinë? po, na e valia më drejtor. Nja njev i ki ata ditë, shko kry punë. Sa s'kemi më rrina vend ngjarjes, ma shpejt. Se janë ata atje, na sa ma shpejt do të me shku edhe me nxonë atje. Po ti përcojmë be njerë të shofmi çka po zihet, apo kupton që e ke ma let me arrestu. Me. Thajnë djem qëtë vend dhe vëcër, e që ullem që atin kafe dhe ndak i kinzaj. Që djallin për një brëm duket. O Toni, Dardan. Dardan. A, preshim! Mangupa, a besheni se se cilit njeri i vjen dita e fundit. Po, po, bre, jem të e po. Edhe s'kem ka me shku. Po shkar pra qim nana, o burr, hajde gjuj.